Shkodra, ta bëj orkestrën sa më shpejt profesionaliste. I takon si qytet kryesor që jemi, kemi drejt ta kërkojmë. Është kjo thirrja që bëri dirigjenti orkestrës së festivalit lulebor Jetmir Barbullushi pas përfundimit të natës së parë të këtij festivali që mbajt në teatrin Migjeni. Barbullushi tregon se Shkodra e meriton të ketë një orkestër të mirë fillt dhe jo profesionist që punojnë me honorare. Që të fillojnë orkestra të ketë të jetë orkestra profesioniste, sepse është qyteti më me tradita të mëdha që ka Shqipëria, edhe jemi të vonuar në këtë aspekt. Kjo është orkestra profesioniste, do të thotë kjo është institucion. Ne institucionin di kemi, sala di kemi, teatri është, dhe mendoj që kjo do ishte mirë edhe për gjithë brezin e ri, për gjithë ato të ardhme që ka perspektiva shkodrane në përgjithësi. Ne nuk kemi, do më thonë, orkestër profesioniste që do të thotë që të punojnë, do më thonë, tjenë vetëm matë punë. Ne mbledhimi, do më thonë, me rast veçantë, i flasë një, punojmë në kushte gjysë amatorë, mund të themë. Pra, punojmë dy herë një javë me orkestrën, se njërë me orë. Profesionistët do të thotë që i punosh për ditë, si që është orkestra radio-televizionit, që është orkestra teatrit të operas, dhe du të them këte që ka ardhë koha, s'du të apërësisht më, që kjo për mua është urgjente për Shkodrën, Shkodra du të bëjë hapa para se jemi te për të vonuar dhe... Ndërkohë, dirigjenti Barbullushi tregon se performimin e orkestrës duhet të ketë edhe një kujdes të shtuar shtetëror. Por ta bën kjo, do në edhe kujdes shtetëror, duhet thënë kjo, dhe sigurisht do në edhe pak guxim nga vetë ne, por do në vëmëndje thjesht nga lartë, nga shteti që është lartë, që do në edhe qik ndimë, sepse nuk është kollaj të arish, ta fillosh, nga thamë, po kjo është bine e me, dhe thamë, me vite edhe mendoj që është aktual. Po instrumentistat rezikojnë për e ziri, se qofë se ju duhet kuptoni, qofë se Shkodra ka furnizuar dikur të gjithë Tiranën, me instrumentist, me kompozitor, me shumë tjera, sot në këtë aspekt ne kemi shumë mangësi, sepse shumë muzikantë që shkojnë jashtë, sepse s'kan ku të vinë. Pra ne themu duke hapë front, duke hapë ti një orkestër, nëse ata s'kan nevojë të shkojnë punojnë jashtë, po vinë e punojnë në vendin e vetë.